Mbrëmja e djeshme në Big Brother VIP ka qenë mbushur me emocione dhe surprizat të shumta. Luizi ka treguar rjedhën e jetës së tij dhe arsyen përse vendosi të hiqte dorë nga muzika. I prekur ai tregoi se muzika ishte ëndra e tij, por pasi krijoi një lidhje 10 vjeçare, ai u shpërngul në Francë duke lënë kështu karrierën për dashurinë. Mirpo pasi u nda nga ish-partnerja, ishte shumë vonë për t'u rikthyer sërish me një projekt të ri. Luizi tregoi edhe se personi në fjalë nuk e kuptoi kurrë se sa e rëndësishme ishte për të muzika dhe kënga. Banori tha se i ka fituar sfidat e tij dhe se para se të hynte në Big Brother, kishte menduar të shpërngulej përgjithmonë në Amerikë, por tani më ka shpresa për të qëndruar dhe premtoi se shumë shpejt, pasi të dalë nga shtëpia, do të rikthehet në muzikë.